please just tell me what's on your mind, 'cause I don't have time to figure it out, figure it out. We haven't been our best for long. I think that we're just holding on to something. Mirë se vini në videot e mia, shikoni, ju a ka marrë sugjerimet për bazë, sepse, shikoni, ka mishur nga këto me xhepa, kargo quen këto, po, edhe më kishit sugjeruar në Instagram edhe janë, shikoni që va të gjoj këshilla, edhe mendoj se më shkojnë, keni pasë shumë të drej, mendoj se më rinë shumë bukur, e fesha me këto këna tjera në që bleba tek Zara dhe mirë se vini në kanalin tim, nuk e din që pse e thash këtë pjesë. Se e kam hapur në mëngjes e hapa vlogun, bëra pak fasule, hëngra, gjitha, editova, postova video në rezultatet të hundës, edhe prandaj nuk kam qenë shumë aktive se vajte ora 4, plus po na e vetë shumë shpejt tani, po ja, e hapa vlogun. Një pak lavatricën, shikon një shënjat, ka një kur këtej, ikur dhe këtu shumë pak, nuk kam vendosur asnjë gjë në fytyrë sepse nuk dua që të mbuloj. Nuk është kjo e rëndësishme është që të shërohen edhe të bëhen si në gjendjen e mëparshme. Edhe e hapa kamerën sepse do dal, edhe është hapur një market tek lagja që unë mësa kam një muaj që e pres. Që thash atëherë që u mbyll Konadi, edhe bën ato oferta 30% ulje. Edhe ju thash edhe hapet një market i ri, edhe më në fund u hap. Unë sikur do njës pun të kaj marketi, thjesht dua ta shikoj qëfar do ketë, sepse është italian dhe quhet Pro Natura MD. Nuk e kam fare për reklama zgjë, thjesht e kam të lagja, edhe në qofë isha dha ka gjëra si a shtetit, se unë i kam shumë qef këto, edhe gjithë më mundojmë t'ju tregoj dhe një gjë kështu si a shtetit, më se show there, sin që vete tek Aldi, te Lidli, tek Revia, çfarë nuk ka andej, edhe këtu më duket sikur mungojnë shumë produkte dhe gjëra. Më zuri i gjumi, fjeta gjysmore dhe tani do dalë, lëshova flokët, edhe do marrim dhe çantën, shikoni, sa e bukur. Edhe do marrim dhe çantën, po, më ndonë për këtë, më ndonë se kombino, altite, edhe do dalim. Wow, nuk më lanë shumë të filmoja, por çmimet, sidomos këto salamra, gjëra, ishin si a shtetit dhe ishin shumë lirë, kishte pa fund gjëra. Në vi pas një ore dhe bëjë pazar. Ka një erda që të bëj pazar. Ka po erda në shtëpi e do t'ju tregoj tani pazarin që bëra. Hargjova 20.000 lek për gjithë këtë pazar. Por ja t'ma tregoj se kishte gjëra që nuk i kisha farë ndo njerë dhe tharësia shtetit. Edhe prandaj e kisha me shumë qef. Kishin bërë disa oferta. Ti hapim qese t'ma tregoj që farë mora. Maura makarona, ishin 6 lek, ishin më ofert, mora ricotta, kjo ishte 1.000 lek, ishte e madhe. Mora këtë, që ka 10 copkos, jo, pas ka 8 copkos frutash dhe kushtonte 3.300 lek, edhe janë me kështu me fruta, edhe më duk shumë mirë për të shmimin. Pastaj mora këtë pijen, që është pije energjike, ishte 1.200 lek. Kjo është qesja e dytë.
mora buk për hamburger, ishte 1800 lek. Mora makarona, edhe këto ishin me 600. Edhe janë italiane, ishte me ofertë, thash, makarona më anë sërë në duke, më të se rëndë në dushi. Mora buk, kjo buka më duke super e shishme, kushton të 1000 lek dhe ka aromë super të mirë. Mora këtë që është pancetë, kjo më dukë me çmimin më të mirë nga të gjitha, sepse në marketet e tjerë e gjenë me çmimin 2500-2800 lek, kurse kjo, shikoni se e madhe është, dhe ishte 1700 lek. Mora, si këto, ishte 1400 lek për t'i skuqur, është me prosciutto në pja. Mora djathë zviceran, kë, është ka të shkaval, kushton të 2000 lek. Mora salmon, edhe kjo ishte me ofertë 2500 lek. Mora blum pice, kjo kushton të 2000 lek, duke të shishme. Mora makarona, 600 lek. Mora këtë djathin që është djath i grirë italian, edhe kushton të 1300 lek. Mora krahapule për t'i bërë të skuqur, kushtuan 2700 lek. Pastaj mora këto që më duken gjëja më interesante. Po shikoj video në aziatike kur bëjnë atë ramen, edhe më ka pajtur mendja për ramen do bëjmë nesër. Edhe i vjedhin na këto korpurat shumë të veçanta. Tani besoj se këtu do ketë modele të ndryshme. Tani nuk e di, jam shumë kurioze, po e hap që ta shikoj se mua s'funde kurioziteti dhe ishin shumë lirë. Mje 1500 lek. O, sa kum. Jam fix ashtu si që... O, sa arome mirë, jam fix ashtu si që mendoja unë se ishin. Ua, kush ka par video aziatike e di shumë mirë. Shikoni, kam formë të ndryshme. Me zi po përres të bëj ramen. Këtë bukën që është focaccia, edhe, më duk shumë e shishme, edhe kjo 2000 lek. Mora, këtë që me zi po përres të një ka përvoj, të salami, kushton të 4200 lek. Edhe, Italia mbahet për këto salamrat. Mora, pasaj dhe këtë salamin tjetër, kur ishim në Itali që kam qenë në Torino me Ersin, në 2015, në hanim pa fund si këta. Edhe thash ta marr. Kushton të 2500 lek. Pastaj edhe këto karamelet që kushtonin 1600 lek, janë kështu me limon. Edhe në fund fare një çokoladë që kushton të 800-900 lek. Ky ishte i gjithë pazari, vajtën 40.000 lek po i çoj në përvende. Më pëlqeu shumë si market. Besoj se aty do i kita bëj pazarin. Normale, gjërat kryesore ti marr këtu te lagja. Edhe po këto gjërat kështu që janë pak si a shtetit më. Rova, mora edhe këto këpakon me molto, që më mendoj se kjo është oferta më e mirë, ishte 3300 lek, ka 10 këto, edhe janë, unë i mora me këto, kështë me shijet të ndryshme, unë i mora me këto që është si krem, edhe janë kështu të vogla, një e hëngra rrugës e nepsin. Darka ime, skuqa pak salam, salam paskuqur, spec, edhe tjath. I let you down, but I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I will. Hello, nga dita e dytë u bre gati, sot do ikim nga liçeni, edhe kam veshur një fund të thjesht, në ngjyrë portokalli, mirë që jemi edhe në pjesht, një bluzë me mangë të shkurtra, këtë që bleva tek Zara, dhe do vesh dhe këto një balan ngjyrë të kuqe, e di që nuk kombinon shumë me portokallin, pa mangë këto i kam rehat,
Edhe, që jo, me ngjyra. Edhe, ka vendosur edhe vathët e hëmës, sa bukur që rrin, rrin shumë shumë bukur. Vendosa SPF, hidratus për fytyrën, bëra pak buzët me vazelin, edhe fytyra është shumë shumë mirë, edhe këto nxirat kanikur. Janë në fund fare, besoj se edhe 3-4 ditë, pastaj s'do kemi më fare. Të nxira flokët më janë vajisur, por nesër, jo, të martën, unë duhet që të heq këtë dhe do rria pa ngjica, pa asgjë, dhe mund të lahen të martën, që kështu të martën do lahen. Jam larë në parukeri, po nuk është një saj. Prap, ai dushi, sikur mungon nga kokat e këmba. Dhe të bëhem një e cinderi në përëndi. Edhe nga liqeni, u kënaqëm shumë se kishte ardhur fiks vjeshta dhe ishin tharë lulet, ishte goxha qetësi, vetë se këndonte një djalë aty, po nejse. Dhe tani u çuam dhe po ikim tek arena, do ham hamburger, edhe shpresoj që të jetë hapur, se po më hahet as shumë. Edhe unë marrë gjithmonë një që quhet goni uritur, edhe shpresoj që mos të zhgënjehem, por ta gjej, se nuk kam qenë asnjëherë këtu. Ky e ka emrin hamburger, hamburger e ka. Po jo, këto që ham ne këtu hamburger, si e ka emrin ai? Hamburgeri. Edhe i bën shumë të shishme. Ju sugjeroj, unë marr atë gonin e uritur. This is what we waited for. No looking back. We started something I can never let go. I'm keeping you close to me. We don't need no sleep. And I know we will be alright. If only for tonight. If only for tonight. Under the sky. Catching lightning in a bottle. Windows down. Feel the summer breeze. Maybe tonight we could make it count. This is what we've waited for. Erda në shtëpi dhe ju tregoj tani çfarë bleva. Ministra, mora 2 për të sjerë. Janë të njom. Mora domate edhe mol jeshile.
Plus, bleva dhe një spec të kuq aty tek rruga Elbasanit dhe kushtonte 2000 lek. Mollët i mora jeshile se mollë të kuqe kam në shtëpi. Nesër me shumë mundësi do rregullojmë edhe pjesën e raftit, se sot iku gjithë dita nga liçeni dhe shikoni kjo lulja, u tha. Se lash unë atërë në djelë në qëpëse më bani mëndë. Këtë dhe atë tjetërën që kam në dhoma. Edhe... s'kam që t'i bëj, nuk e shpëtoj do. Disa gjëra i kam vendosur këtu, për vjeshtë, por normale që nuk i kam dekoruar. Dhe bëjmë shumë bukur dhe pastër. O, Haru! Jo! Jo! Qa marrok e shaj. Ja dhe speci djekës, shko sa i malë që është. Edhe vetëm 2000 lek. Edhe sa i bukur, ka spec të kuq edhe ngjyrë të zezë. Dhe do ta vendos në balkon, do e mbjell në një vazo më të madhe se këtu, nuk besoj se do më bëhet. Kjo është bërë, po më të madhe se kaq, nuk besoj se do e bëj unë, po kam hallin e këtij çamarokut. Se dhe aty te speci DX do të haj. Ja, edhe këtë do e ngacmoj. Ha, Haru, që ka fshojë që këtë keqen, se shë mirë. Ka fshojë që të t'jiki. Haru, qa, ka fshojë që këtë. Shë shëpë e ka fshojë vërtet. A, të digjesh aty. Ledova disa faqet të këti librit, do hedhe dhe këto qërqafim për të larë, se u pëpis, edhe më pëlqeu shumë si shkrim. I përshkruan të shumë bukur detajet, edhe do lexoj në një faqe tani. Mirë që e nisa. Hello, si ju kam, mundat njësa po gjerova një video të temus edhe të të hedhim. Që kështu jam quar herët, kam qënë produktive dhe shikoni pak rëmujen që kam bërë për të të reguloj pasi të editoj video, sepse doja që pa tjetër sot të hitja një video dhe nëjse normale do hedhim të vlogun që kam filmuar gjatë fundjavës. Tjeshe hapa që të shikoni... qyqë që bërë? Thjesht e hapa që të shikonim mbrapa kamrave çfarë ndodh dhe çfarë rëmuje bëhet. Shikoni çfarë rëmuje është bërë. Se normale është një video që tregojnë gjërat direkt. Nuk mund t'i vendos në përvende dhe prap t'i tregoj sepse doja që ta mbaroja edhe sa më shpejt që të mund t'a editoj. Por thash do ta rregulloj gjithë këtë rëmuj pasi të editoj dhe ta. Edhe siç po e shikoni, un jam i pullover. Sepse na është ftohur pak koha këtej na Shqiprianeve, se dje ka rënë goxha shi edhe mendoj se gjatë gjithë javës do bjerë pak shi. Për ju që na shikoni në shtetit, më në fund para vjendën e vjeshta. Arova dhe me editimin, tani do merrem me punë, do sistemoj pjesën e sallonit dhe sot do rregullojmë dhe do nisim me dekorin e raftit. Unë kam borositur dhe një borosit tjetër tek Temu që janë gjëra për vjeshtë, do presim dhe ato. Por do nisim, do bëjmë prap dekor, se me këtë gjë do merrem gjithë tetorin. Voila! E ndërtova edhe raftin. Ky është një raft për tenxhere. Ju e kam treguar tek videoja e Temus. Vendos digan, tenxhere dhe janë të sistemuara dhe të organizuara dhe nuk na bëhet rëmuja e pjesa e bufes
Po shlavamane që gjithmonë bëhet. Edhe shikoni sa super. Tani do pastroj pak kufen, do rregulloj dhe pjesën e raftit, se do merrem pak me dekorin, edhe organizimin dhe sistemimin në gjithë pjesën e kuzhinës. Edhe ja, doli shumë mirë. Shpresoj që ta nxjerrë një tenxhere këtu. Qofse jo, s'ka problem, sepse mund ta heqësh këtë si raft, edhe e vendos më poshtë, vendos në përmasat që se cili do për pjesën e organizimit. Por është gjë e mirë. Të kosat e frutave që mora herën e fundit janë super super të mirë, ju sugjeroj që t'i merrni. Edhe janë kështu. Pa fruta. Se unë nuk kam qef kur e ndjej ato si kokrriza. Kam qef të jetë kështu si kos, edhe të ndihet thjesht shija. Nxjerra dhe krahët e pulës që do t'i bëj tani me patate. Thash t'i hedh edhe në një perim tjetër. Nuk e di, po vetëm do për ta me patatën sakt. Pak tek marketi që të bledhe një kungull, dhe i ki marrë edhe bukë, se nuk kam bukë në shtëpi. Edhe vesha pupkat e kuqe dhe sa bukur që dukeshka me këtë fundin. Në marrë dhe plerat, ndërko furën e kam desur dhe shpresoj që kur të vitë i edhe bërë edhe tava. Po, nuk besoj se 15 minuta të vonohem jashtë, se tu afër laqës jam. Shikoni te lagja ime, është një zonjë dhe kujdeset për macet, i hedh gjithmonë ushqim, ujë, i ka bërë edhe një shtrat aty, edhe këtë shtëpinë, shikoni sa të mira. Edhe kjo është shtëpia e re, kjo ka qenë shtëpia e vjetër, shikoni sa cute. Shpejt e shpejt e bleba dhe bukon, mora dhe kunguj që duja të regoj lartë për t'i gen shpejt. Erda dhe nga pazari dhe t'ju të regoj tani. Mora buk të mbrot, sa kishin dal paninet. Kjo kushtoj 800 lek. Është e papar kjo buka. Mendoj se është e njëta me bukën e konadit. Edhe është e mbrot. Është taj market italian dhe më thamë prapë që ma së filmo. Po filmova pak fare, shëvërë e zi. Në fakt, pasi më tanë filmova ma. Mora dhe këtë bukën që mora herën e fundit më pëlqeu shumë, 1000 lek kushton kjo, është shumë shumë mirë. Dhe shikoni, parë gjeta kunguj pas herën e fundit, më duket se ishte kilja me 1300 lek. Edhe mora 2. Më pëlqyen sepse ishin të vegjël. Kisha edhe këtu afër lagjes, por ishin me 700 lek kilja dhe ishin kaq të mdhënë, dhe mua nuk më duken as të mdhënë, se nuk pse kam restorant apo lokal, kështu që duhet të disponoj me kungu jashtë të mdhënë. Thjesht doja diçka cute, sa të bukur. Më pëlqen shumë, ti vendosim. Te krafti jam. Oh, sa super. Do merrem tani, do ha një bukë, jam shumë rritur dhe do organizoj gjithë këtë pjesën e raftit dhe kam kumbuj, kështu nuk peshoj fare. Kushtuan këta të dy 4500 lekë. Vetëm këta të dy, po tani do i bëj break pastaj. Pasi ti ke Halloweeni ose kjo atmosfera e vjeshtës, do t'i bëjmë supra break. Shpresoj që ti ke marrë edhe të mirë, mos t'jen të kalpur. Ky besoj se është i mirë, po kjo sikur që nga qik kështu i vrarë këtu. Shpresoj që të paktën ti ham. Ti janë gjerim ato lekët. Sa bukur që duken këto ngjyrat kështu e verdha, ngjyra e bukës, kungujt, shumë shumë vjeshtore.
Tava ime nuk është bërë akoma. Do doj se na u bë kam rapis, do doj edhe disa minuta. Ja dhe dreka ime, patate me pul edhe salat. Më bëftë të mirë. Këtë e martë e menca më gjithmonë edhe jap 4.000 lekëshin, po... Shikoni e bëra vetë shpi. E kam akoma madje në furrë. Mbarova dhe drekën dhe tani do merrem me rregullimin e raftit. Ja ku e kam dhe raftin këtu që është bërë shumë rrëmuj. Normale se nuk është rregulluar. Do i heqim të gjitha këto gjëra, do ta fshim një herë, do marrim pllurat dhe pastaj do nis që të sistemoj çfarë do mbaj për vjesht dhe çfarë do vendos tek bufeja, që nuk më duhet më për dekorin e vjeshtës. Vendosa të gjitha dekoret në tavolinë që ti ke më kollaj për t'i zgjedhur. Se kë do vendoste rafti dhe kë jo. Shikoni sa bukur këto ngjyrat këtu shumë vjeshtore, më pëlqejnë shumë. Ja, dhe kjo. Oh, so cute. Të gjitha këta. Edhe këta që do të hapim që ka marrë Teresova Kiki. Ja dhe Haruja këtu duke më ndihmuar. Prova më në fund dhe me pjesën e raftit, por dhe më vinë edhe disa gjërat të tjera sot në bazite, pra ndaj dhe mund të ndryshojnë dhe një gjëtë bogën. Kjo lulja jeshile këtu lartë nuk më mbinë të shumë, sepse doja që të kishtë më shumë të mizatron të ngjyra portokalli dhe ngjyra të vjeshtës, por ja t'u atë tregoj, tadam! Ky është dhe rafti vjeshtës, ka vendosur këtu pasule, makarona, thjerza, vendosa këto dy pjatat super të bukura, që ka në ngjyrë vjeshte, vendosa këtë këtu, por nuk më kombinon, do vendos një fëgjan tjetër që do më vi në këtë pakon, që është me një si fantazëm dhe do shkoj më shumë, vendosa tasin këtu me kungull, vendosa këtë lulen që nuk për më bindë shumë, por edhe shumë keq nuk në gjanë. Pastaj kjo është e preferuara ime këtu, ka vendosur filxhanin me kungull, që shikoni sa bukur që duket. Pastaj kam vendosur këtë kornizën dhe këtë që e sajova si mbajtse për luk druri dhe shikoni sa bukur që ka dalë, që e blem në poliçan.
edhe duket shumë shumë bukur. Mi ka fik ngjyrat e vjeshtës, ka vendosur këtë gjethen këtu. Pastaj shkojmë tek ati poshtë, që edhe ky është shumë i bukur, një kungull, disa qiqra, edhe këtë këtu që do ta laj se nuk e kam larë akoma, sepse sa e hoqa tek nga pakoja dhe po shikoja se si do dukej. Do e lajmë dhe do vendosim këtu sheqerin, se më shkruajtët që ishte për sheqer, që bleva tek Leca Waikiki dhe nuk ishte tenxhere e vogël. Pastaj këtu kemi makaronat, bulgur, miell dhe në fund fare librat e recetave. Mama pëlqen shumë si ka dal, është fiks për vjesht, edhe mendoj se duket shumë bukur. Si mendoni ju? Por do bëjmë ndonjë rregullim të vogël. Ndërkohë këtë u bën nga ana tjetër rrëmuj, edhe Ruci që është mbi kartonat e Temus që po flagjum. Ruca. Jo, nuk e intereson. Po këtë The Kiss të Gustav Klimt, që është për kur pi çaj, ta vendosim këtu, është për të vendosur filxhanin. Shkon aty? Jo, nuk shkon ka fare. Dhe këtë bluzën portokallin nga Zara, që ti përshtatesha sa më shumë dekorit të vjeshtës, dhe mendoj se në çdo vlog timin tani do ketë dekor vjeshtë, se ja, edhe për pak e kemi, se i ku të tori. Edhe pastaj unë do mere me vlogmas, do mere me pjesën e kryshlindjeve, të zbukurimeve, që i kemi dhe ato shumë shumë qep, dhe me zi po i prez dhe ato. Është shumë atmosfere bukur gjithë kjo fundi vitit, më fëlqen shumë. Edhe për ne që jemi content creator, dhe si të shikoj dhe unë youtubera të huaja, ato e nisim pak më shpejt pjesën e dekorit, për t'i dhënë ide dhe ndjekësve të tyre se si mund t'a dekorojnë. Edhe kur unë isa me dekorin e vjeshtës, të gjithë më thoshe të oje herët, është akoma verë, e kështu ashtu, dhe sikur, jo sikur më ka ikur lezeti, por sikur e kam thënë shumë herë dekor i vjeshtës, po ama më lini që ta dekoroj shtëpinë dhe të jetë fiks ashtu siç e dua unë. Do vendosim edhe perdet këto ditë më në fund, se kam qenë pa qef edhe nuk kisha se si të merja teknik në shtëpi, edhe gjëra dhe zhurma dhe gjëra s'kisha nge. Edhe tani që jam më mirë, do vendosim perdet. Tani do pres unë teknikun kur të vi, kur t'i bëhet aty mbar, normale se kam punë edhe s'kam faj. Edhe kam këtë kungullin këtu, që këtë nuk di ku ta vendos, sepse atë të voglin e vendosa tek rafti te kuzhina, ndoshta e vendosim këtu. O, sa cute! U mora vetëm dy, se edhe shumë nuk e se më pëlqen, jo se s'më pëlqen, por nuk dua që ta ngarkoj shumë shtëpinë, se janë ngjyrë portokalli dhe un kam qejf pak këto ngjyrat neutrale. Nuk e se gjeta Cinderella Pumpkin, edhe më vjen pak i nat, se ata janë shumë të bukura dhe të shkojnë shumë në shtëpinë. Por, që të bëjmë, këshu është këtu, Shqipëri, edhe këta me zgjeta. Nga kanë dalë, shqyr zoti, vjetë kishte më shumë, nuk e di pse këtë vit, po shikoj edhe pjesën e lokaleve, të restoranteve, që nuk janë zbukuruar fare për Halloweenin. E mbani mend vjetë sa shumë që kishte, ja shtetit janë bërë shumë bukur, shikoj edhe videot e motrës, edhe gjelozoj pak, themo, të isha dhe unë aty në Gjermani. Shumë qef kam që të iki dhe unë në Gjermani, por tani dori kështu si kemi kushte. Tani këtu, se këtu jemi. Dhe do ta bëjmë pjesën e Shqipërisë, do ta bëjmë si jashtëtit edhe neve. Do ndihemi sikur jemi jashtëtit edhe pse le shumë për të dëshiruar. Okej. Okay. Nuk di se ku do ja gjej vendin këtij kungullit shumë simpatik dhe të bukur, por shikoni edhe këto lulet që mua më dërgoi Dora, edhe ato u tham, por ama këto gjethe ngelën. Këto besoj se janë të bëra me boj, se nuk besoj se janë vërtet ngjyra e këtyre. Po ç'rëndi si ka kjo? A ka dalë shumë bukur. Shumë faleminderit. Ja, i kemi këtu. Kam për të rregulluar pjesën e sallonit të gjitha, por ju nuk e keni idenë. Kush po më shkon ka shumë mesazhe. Por ju nuk e keni iden sa porosit të bukra dhe më vinë, që do t'i marrë pas dite se sot ishim blokuar gjitha rrugët e Tiranës, se nuk shkoja do tek pati që të trisha porosin time. Nuk e keni iden sa zbukurime të bukra që kanë ardhur aty, që kanë bërë tek Temu, aty ka pa fund gjëra. Do bëj një herë video, do t'ua tregoj dhe pastaj do nisim që ta dekoroj, po besoj se nesër do ta bëj video që ta het sa më shpejt që ti shikoj, edhe ti shijoj sa më shpejt në shtëpi që ti vendos, siç vendosa dhe këto. Edhe mos të bërin e karton. Edhe një lajm tjetër. Preva biletat, e kam thënë në Instagram që kam prerë biletat për të shkuar në një vend që është nga vendet e mia të preferuara. Nuk kam qenë asnjëherë, por aman është shumë i famshëm.
Edhe do shkoj në Paris. Bonjour. Po, do shkoj në Paris. Edhe jam shumë e lumtur, edhe shumë emocionuar. Na fundin në tori do shkoj dhe më këdo iki. Tani më kë shkohet në Paris, që është idealja. Po, njerës, ashtu është. Me zi po fres që të iki. Edhe kemi ka shumë gjëra të bukura dhe mu do punoj fort për atë projektin që ta lançoj në Paris. Ok, më ndishin Instagramin tim rea.medbea, sepse atje kemi shumë content të bukur dhe ju tregoj gjëra ndonjëherë para se ti tregoj këtu në YouTube. Edhe sigurohuni që të më ndishni rea.medbea. Edhe jam shumë lumtur që edhe veten po e marr, po rikuperohem, edhe të nxirat, sot kam vendosur pak korrektor se është pak këtu shumë pak jo zëre se iku, se filmova të videon e temës se nuk doja që të dilja shumë keq aty, edhe nuk e kam fshirë akoma korrektorin, ka ngelur që na mëngjesi, por ka ikur. Syt nuk i kam lyer fare lart. Edhe jam shumë lumtur që ikën si u bëra ashtu, si u nxiva kur shikoj veten, ha. Shumë e çuditshme si reagon fytyra, sidomos fytyra ime që reagon shumë, është shumë e ndjeshme dhe reagon shumë shpejt. Nesër është dita që do lahem në fund, do heqim dhe këtë ngjitsin. Edhe gati po ikën dhe besoj do ta kem shumë të lehtë që ta heq dhe nesër 24 orë do rri pak të ngjitsin, do rri pas një gjë, do rri me hundën time të re. Edhe pastaj të mërkurën në mëngjes, do ta heq nesër në mëngjes të martën, dhe të mërkurën në mëngjes do vendos prap. I kam tek çanta disa ngjitsa të tjera. Edhe kështu se fola shumë, po qetësohem pak tani, 5 minuta dhe do nis që të bëj punët e shtëpisë. Kjo pjesa e dekorit nuk është punë shtëpie, më shumë bërë në mua se sa organizon do një qëse. E i ba të regova si e kisha për pjesën e tavolinës, por nuk e një parë pjesën e salonit që kam bërë rëmuj. E pra ndaj dhe qetësohem pak dhe do nisë që të bëj tamam punët e shtëpisë. Kjo gjësë me pëlqem shumë ajo pjesa e dekorit. Didn't fall.